më nësa me Ramadana, ai që agjeron Ramazanin me bindje dhe me iman dhe bindje në shpërblim, i falen gjenat e kalura, dhe men kame dhe ai që falet, po tjetë në shpërblim. Subhanallah, qështë të Aisha radiallahu anha, për vejtë alejsat o salam, 20 e par, ka boj badet, por edhe ka pushu. Kurse kur ka orë 10 që i fundit, mos ka fjet fare. 10 që në fundit, s'ka fjet fare. Të shumica. Po, alhamdulillah, dhe të na ka fillu të ngjallët mirë, suneti, fjala namazet të natës, qoftë në për xhamia, qoftë në për shtëpi, pra është një farë interes, alhamdulillah, leximi i Kuranit, ka një farë ka sinjale të mira, edhe tek ne, po jo vetëm tek ne, gjithandaj në për botë. Në hadithin tjetër kur ka ardhur 10 që i fundit, shahada me azara, e ka shtrengu rripin, është largu nga bashkëshortet, aspektin e kontaktit, dhe e ka dhe ehle, dhe ka zgju familjen. E shtrengu rripit, bashkështengu rripin kanë dietarët, është një farë lloj simbolike, tregon që se njeriu kur shtrengohet pocitet domthon për me kry ndonjë punë ka gjatë bëhet gati. Është një farë lloj gatishmërisë, përgatitjes, domethon në gjendjen maksimale për me shfrytzu. Kjo ka qenë është largu prej kontakteve me bashkëshortet e tij gjatë këtij 10 nesëshi, pra për shkak me i kalu në maksimum në adhurim, por jo vetëm. Subhanallah, sa i ka qenë mëshirë mas pari për familjen e tij fillimisht, por dhe për besimtarët. Wa ka dhe ehlehu, dhe e ka ngrit edhe familjen, pra të gjithë i ka thonë që në më falë, sepse kalon shpejt. Andaj, nëse ka boj badet, gjatë Ramazanit e ka bashkë badet, në dhejqen e fundit ka qenë ndryshe, dhe krejtë këtë kosi pas ti hadithi, ja ka kushtu i badetet dhe adhurimit qoftë me namaz natë, që është adhurimi më i mirë i natës, pa dyshim, por edhe lexim Kurani dhe istikfar dhe lutja, ndaj besimtari, ndoshta nuk jem në atë nivelin, dhe sigurisht që si jem, kjo shka që jem provejta selam mirë, po do të mundohemi që me hecë praktikave ti, rrugës e ti. Dhe ajo pastaj edhe për ata shpërblemi, besimtari duhet që namaz të bëj shumë, përveç agjerimit, namaz të bëj sa më tepër, në veçanti tash në natën, po të shtoj namazin, taravit, s'milan mrena mundësive asnjëherë, në 10 që në fundit me shtu edhe në namaz edhe më tepër, që është namazin natës, por bëj një farë lloj miksi mes namazit e leximit të Kuranit. Këto dyja janë ndoshta ato që e karakterizojnë më shumë ti muajin Ramazan. Përveç agjerimit. Agjerimi është diçka tjetër, mirë, po si ibadet vullnetar që karakterizon më tepër muajin e Ramazanit është falja namazit të natës, taravive, përveç farzës po flasim, dhe leximi i Kuranit. Andaj thot profeti alayhi salatu wasalam, subhanallah, më nësa me Ramadana, ai që agjeron Ramazanin me bindje dhe me iman dhe bindje në shpërblim, i falen gjenat e kalura, dhe men kame dhe ai që falet, po tjetë në shpërblim. Dhe ai që falet, ka fjale për namazin të arjus të namazin e natës, i falen me katët e kaluara. Madje, një hadith halama të mirë, halama shpërblima edhe më tepër, edhe më stimulus, është që pra veçanti të mundohemi që ta shfrytëzojmë 10 e fundit, duke kërku edhe natën e madhe të Kadrit. Andaj kështu vepronte profeti alayhi salatu wasalam, edhe vetë kërkonte, por edhe na ka porositur që ta kërkojmë atë në 10 e fundit, në veçanti në 10 nek, në 10 tek, sepse shpërblimi asaj natë dhe mësitë asaj natë janë të mëdha.